Kërkesën e socialistëve dhe demokratëve për të ribërë kodin elektoral të paktën në disa parashikime të tij ligjor, e sheh si domosdoshmëri dhe komisioneri shtetëror i zgjedhjeve. E para që kërkohet nga Ilirian Celibashi është që ndryshimet të ndërmerren në një periudhë të hershme për t'i dhënë mundësinë KQZ-s të përmbush detyrimet. Gjë e parë që duhet bëjnë është nëse kanë ndërmend të ndryshojnë kodin zgjedhor, këtë do duhet ta bëjnë sa më shpejt jetë e mundur, me qëllim që t'i lihet kohë dispozicion administratës zgjedhore që t'i përgatisë zgjedhjet, jo si u bëhet luftë, po sigur jemi në një situatë alarmi, por t'i përgatisë ashtu sikurse përgatiten zgjedhjet në një vend normal nga pikpamja e standardit të demokracisë, zhvillimit politik, debatit politik, garës elektorale në fund-fundit. Dyshimet e pritshme për Ilirian Celibashin duhet të përfshin edhe riorganizimin e vetë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e vetëm për një nga proceset më thelbësore atë të ankimimeve. Mendoj që duhet ketë adresim të mënyrës se si është organizuar dhe funksionon administrata zgjedhore, përfshi kjo edhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por më së shumti në nivelin e dytë të tretë të saj, mënyra se si trajtojnë ankimimet zgjedhore, mendoj që duhet ketë një rikonsiderim të këtij aspekti. Të paktën në pikpamje të kohës krijon një lloj problemi, po kështu edhe në pikpamje të një lloj eficiencë në shqyrtimin e këtyre ankimeve. Po aq e nevojshme ndërhyrja në ligjin zgjedhor komisioneri shtetëror i zgjedhjeve heshe edhe të. Çështja e raportit ndërmjet administratës publike dhe sjelljes së saj në periudhën zgjedhore, financimi i partive politike, dhe jo vetëm për fushatën, pjesën e fushatës zgjedhore. Në pritje të konkluzioneve dhe rekomandimeve të raportit të OSB Odir, edhe vetë KQZ është në proces analize të mirave dhe të metave që prodhoi procesi zgjedhor 25 prillit, që nga zbatimi i suksesshëm i teknologjisë, te mos realizimi votës së emigrantëve, debati për fletën e votimit, apo shkelja në jo pak raste e vendimit për aktivitetet e ndaluara.